Në parkun e Antigones, puna këtë vit është përqendruar në qendrën e qytetit antik, ku më herët janë zbuluar banesa të reja. Arkeologë të Universitetit të Maqeratës dhe Institutit Kombëtar të Arkeologjisë po gërmojnë në sheshin publik. Puna synon të zbulojë mënyrën se si ka funksionuar qyteti, urbanistikën e tij, por edhe të hedhë dritë mbi jetën e atëhershme përgjatë luginës së Drinos. Është viti i tretë që jemi duke gërmuar në qytetin antik të Antigones, mision arkeologjik që kryet në bashkëpunim me Universitetin e Maqeratës si dhe Institutin Arkeologjik të Tiranës. Nga ecuria e deritanishme mund themi se jemi të kënaqur, kemi gjetur edhe 15 site të tjera arkeologjike. Arkeologu italian Roberto Perna thotë se edhe këtë vit sfidë përbën zbulimi i teatrit antik. Një nga sfidat kryesore për ne është zbulimi i sheshit qendror, tempujve dhe më kryesorja e teatrit antik. Kemi kryer një punë voluminoze geofizike në një shtrirje të gjerë gërmimesh. Antigonea, një qytet që u krijua nga mbreti Piro për nder të gruas së tij, Antigonës, ndodhet rreth 15 kilometra larg qytetit të Gjirokastrës. Zona antike e zbuluar zë një sipërfaqe prej 45 hektarësh, ndërsa territori i parkut arkeologjik është mbi 90 hektarë.